Lindita kundër të tyre është një roman i dokumentuar, apo jo? Po, pa tjetër. Është një roman historik i shkruar nga gazetari dhe shkrimtari i mirë njohur Thomas Snegaroff. Është botuar nga shtëpia botuese franceze Gallimard, që është mjaftë njohur në Francë dhe në mbar botën. Do të doja të ndalesha në fillim në titullin e librit, Puci, pianisti i Hitlerit. Është romani ka si piknisje vizitën e një çifti, David Maruelit dhe bashortes e tij Juditit në shtëpinë e Pucit, për të realizuar një film mbi jetën e Pucit. Mëtej lexuesi futet në vorbullën e viteve 20-30 dhe të asaj të luftës së dytë botërore. Puci është një nof që është vënë pikërisht Hanfstengelit nga shërbyesja e tij, që do thotë voglush, por njëto nuk ka të bëj fare, nuk përkon as pak me pamjen për gjigantit të tij. Libri është i dokumentuar në arkiva të ndryshme, është fruti i hulumtimeve që ka bërë autori. Më duket mua apo personazhi Pucit është disi i rehabilituar në këtë roman? Të them të drejtën, autori nuk mban një qëndrim për sa i përket rehabilitimit të Pucit. Ai ngre pyetje duke thënë nëse ky personazh është një përbindës apo një bufon, pra tipiku i personazheve bardhezi, ngre dhe pyetjen se çfarë zgjedhje duhet të bëjmë, por nuk jep përgjigje, jep vetëm një fakt historik. Vendimi që është marrë nga gjykata, e cila i ka dhënë atij pafajsinë. Është interesante të vërejsh se ndër shumë personazhe që i rinin afër Hitlerit, si Goebbelsi apo të tjerë, dukeshin vulgar në kulturën e tyre, ndërsa pianisti Puci ishte i zgjedhur, apo jo? Po, kjo është e vërtetë. Vetë origjina e Pucit nga dy familjet mirënjohura, qoftë bavareze nga ana e tijatit dhe amerikane nga ana e tijëmës. Studimet që ai kreu në Universitetin e Harvardit, për të cilat ishte tepër krenar, dhe vetë puna që ai bëri dhe mbështetja e madhe që i dha Hitlerit e bënd atë të dalloj nga njerëzit e tjerë të afërt të Hitlerit. Puci, pianisti i Hitlerit është një roman interesant që mezi presim ta lexojmë. Faleminderit Lindita Gjitani. Faleminderit dhe ju për ftesën dhe uroj që lexuesi ta shijojë ashtu siç e kam shijuar edhe unë në leximin dhe në përkthimin e tij.